Të nderuar zonja dhe zotrin, të dashur nëna, motra dhe vajza, mirë se erdhët në këtë mbrëmje të veçantë, ku festojmë dhe nderojmë forcën, bukurinë dhe shpirtin e palodhur të gruas. Për të tretën vit radhazi, ky aktivitet është një dëshmi e dashurisë dhe respektit tonë të përhershëm për gratë. Shtyllat e familjes, inspirimi i shoqërisë, fuqia që lëviz botën përpara. Një grua është shumë më tepër se sa një emër apo një rol. Ajo është zemra në shtëpie, zëri i mençurisë, duar që krijojnë dhe mendja që ndryshon realitetin. Sonte, le të festojmë jo vetëm për nënën që na ka dhënë jetë, vajzën që ëndron, motrën që na mbështet dhe mikeshën që na qëndron pranë, por për çdo grua që lufton, sakrifikon dhe nuk dorëzohet kurrë. Në këtë event të pazakont, sonte do të shpalosin talentin, artin dhe emocionet, gratë e zakonshme të qytetit tonë, të drejtuara me pasion nga koreografe, mësuese dhe psikologe Elida Marku, duke ju dhuruar një mbrëmje të mbushur me muzikë, kërcim dhe surpriza të veçanta. Le të jetë kjo natë feste mirënjohjes dhe dashurisë për gratë e jetës sonë. Le ta nisim me këto duartrokitje dhe unë ju uroj gëzuar 8 marsin. Don, fjalë nuk kam të përshkruaj, sa ke vujt për të më rrit mua, sa jem e mundu me mishe me shpirt, teksa zemra të coptohej çdo ditë. Ishte vështirë ma, trisje 3 fëmijë, ku jetën tane as i gjanë si ishte në vi, sa herë je shkatru, e ri më këm, ku mu dhe motrave pranë na je gjënd. Ah, nëna ime e dashtu, sa beteja vetme ke kalu, e kur se dëgjova duke anku, kur të shia e vetme ndom duke qarë, sa e mbaje dhimbje në vete, sa herë të kam parë. Po qa më mbaja unë, vese një fmi, vese të përqafoja e shtrëngoja në gji, ashu si mua ti. Një fjalla këshill s'mund të tjepja, s'mund të thoja, e vogën duke i vetja, po tani që jam rrit, jam bo grua, s'do të t'le ma të vuash, pranë do gjendem sa fryma të më shteroj, vese lot në sy mos pasha, fjallën do t'a dëgjoj, si kur pasurinë e botës ta kem në duar, ty do t'a dhuroj, shpirtin do t'a jap veç për ty moj nan, të lumturoj. Nana ime, dritë e Perëndis, tana bekimet e dhim një fjallë, nan, o emri i Zotit, kur hakut s'mune me dal. Faleminderit.